Kosovës do t'i durojmë një sasi për vaksinimin e bluzave të bardha të spitalit Covid Prishtinës, në mënyrë që heronjt e vijës zjarrit në Kosovë ta nisin vaksinimin në të njëjtën kohë me heronjt tanë në Tiranë. I kam kërkuar ministrit të shëndetësisë të komunikoj më një herë me homologun në Kosovë për të mundur të vendosim sasinë e mundshme për personalin e spitalit Covid të Prishtinës. Sado që as nuk kemi të pasur, as nuk kemi kaluar në këtë det ku vazhdojmë ecim në këmbë, ne shqiptarët nuk kemi pasur në traditë, nuk mund ta kemi dhe nuk duhet ta kemi kurrë pjesë në mënyrën tonë të jetuarit as në këtë botë egoiste, kthimin e shpinës ndaj tjetrit nevojë apo kur na bie njëti hall me tjetrin.